درباره آمين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. الذين مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Alhamdulillah, Sot, Allahu i madhrishëm, i dha mundësi Xhamatit Ahmediyya të Suedis të ndërtojë xhaminë e tyre të dytë, e cila është quajtur Xhamia Mahmud. Të gjithë burrat e gratë, mashallah, kanë treguar sinqeritet shumë të madh në ndërtimin e kësaj xhamie. Ky është një projekt i madh, kurse xhamati këtu është i vogël. Për ta, ky me të vërtet ishte një projekt shumë i madh. Këtu kemi shumë antar të papunë, kemi edhe pleq, fëmijë dhe gra shtëpiake, dhe ka shumë pak njerëz që kanë të ardhura. Megjithatë, sakrifica të mëdha nuk kanë bërë vetëm këta të fundit që kanë të ardhura, por edhe gratë dhe fëmijët.
të gjithë së bashku kanë vendosur një model që provon se si duhet të japim përparësi besimit mbi botën për hir të ndërtimit të shtëpisë së Zotit të Madhërisëm. Kush është që nuk ka dëshira? Kush është që nuk ka nevoja? E sidomos në këtë kohë, kur bota është e mbushur plot me sendet që të tërheqin jashtë mase që ti kesh, por habitesh duke parë sakrificat financiare të ahmedianëve. Nuk është pyetja për të ndërtuar një xhami të vetme. Projektet e ndërtimit të xhamive, të shtëpive të misionit, të blerjes së tokave, po vijojnë në mënyrë të pandërprerë dhe ka edhe plot shpenzime të tjera që bëhen në çdo vend. Përveç tyre, ata japin kontribute të zakonshme financiare. Ahmedianët që kanë të ardhura relativisht më shumë se sa të tjerët, pasi marrin pjesë në të gjitha këto sakrifica që u përmenden, sakrifikojnë edhe për ata që janë të dobët ekonomikisht dhe që jetojnë në vende të varfra. Ose ahmedianët e vendeve të varfra, edhe pse sakrifikojnë shumë sipas mundësive të tyre, por prap, nëse nuk arrin të realizojnë projektet e tyre, mbështeten nga ahmedianët e vendeve të pasura. Kështu që në xhamatin musliman Ahmedia ka plot njerëz, karakteristika e të cilëve është që me bekimin e Zotit ata rrinë me padurim që të bëhet thirrje për sakrifica financiare dhe ata të shpenzojnë në rrugë të Zotit, në rrugë të xhamatit. Ky frymëzim u ajep Islami i vërtet. Këtë frymëzim u ajep Islami i vërtet, të cilën në këtë kohë shërbëtori i vërtet i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka fryrë të ta. Ashtu siç Hazret Mesiu premtuar alayhis salam në kohën e tij kishte shfaqur habin për sakrificat financiare të antarëve të xhamatit, edhe sot habitesh kur sheh sakrificat e tyre, siç u thash pak më parë. E gjithë kjo është për shkak të bekimit të Zotit të Madhërisëm. Është përmbushja e premtimit që Zoti i Madhërisëm ja bëri Hazret Mesiut të premtuar alayhis salam, duke thënë: unë do të përmbush çdo nevojë që do të kesh. Për ndërtimin e kësaj xhamie, bashkë me një shtëpi tjetër sipër me 2 dhoma, zyrat, bibliotekën, kuzhinën, një shtëpi misioni, shpenzimet kanë shkuar afërsisht 37.5 milion krona suedeze, ose 3.2 milion pound britanik. Punimet në një sallë akoma po vijojnë dhe do të bëhen edhe disa shpenzime që do të jenë 8 ose 10 milion krona të tjera. Siç dihet, në shumicën e projekteve të xhamatit Ahmedia, një pjesë të madhe të punës bëhet me aksione vullnetare nga antarët e xhamatit, duke ulur kështu ndjeshëm koston e ndërtimit.
Edhe për këtë xhami mjaft punë është bërë në mënyrë vullnetare përmes aksioneve. Më kanë njoftuar që anëtar të ndryshëm të xhamatit natë e ditë kanë punuar këtu dhe për shumë pak kohë shkonin në shtëpi, në mënyrë që të realizohe përurimi i saj në kohë. Megjithatë, ka mbetur një pjesë e punës, siç u thash më parë. Kontraktorët e firmave të ndërtimit, kur një herë hynë në ndonjë projekt, dalin sipas dëshirës së tyre. Organizatorët e këtij xhamati duhet ta kishin llogaritur këtë gjë dhe pastaj të më ftonin. Sidoqoftë, Allahu i Madhrishëm, lutem që Allahu i Madhrishëm i shpërbleft në mënyrën më të mirë të gjithë sakrifikuesit, edhe ata që kanë bërë sakrifica financiare, edhe ata që kanë kontribuar me punë krahu në aksione vullnetare. Xhamia ka dalë shumë e bukur. Edhe njerëzit e kësaj zone po e lëvdojnë shumë. Para 2 ditësh kishin ardhur përfaqësues të medjes, të gazetave dhe radiove të ndryshme. Edhe ata më thanë se xhamia është bërë shumë e bukur dhe thanë se ajo e ka zbukuruar edhe zonën në të cilën është ndërtuar. Si kanë do t'i tregoj disa shembuj për të kuptuar se me çfarë shpirti kanë sakrifikuar antarët, fëmijët, të rinjtë, të rejat, burrat dhe gratë e xhamatit. Një vajzë 11 vjeçe i ka dhënë disa qindra krona, duke thënë se prej një kohe të gjatë kishte mbledhur nga paratë që i jepnin prindrit, vetëm që t'i jepte si kontribut për ndërtimin e xhamisë. Një tjetër vajzë 10 a 11 vjeçe erdhi tek Amir Sahibi, pra tek presidenti kombëtar i xhamatit të Suedis, dhe i dha 500 krona për ndërtimin e xhamisë dhe tha se ajo ka pasur 2 papagaj, të cilët i shiti dhe e mblodhi këtë shumë. Në këto vende njerëzit mbajnë me qef kafsh a shpend shtëpie, por vajza Ahmediane i dha e përsi shtëpisë së Zotit të Madhërisëm mbi dëshirën për të pasur një kafshë shtëpie. Realisht, preferenca jon e parë gjithnjë duhet të jetë kërkimi i pëlqimit të Zotit, gjë që e kuptojnë shumë mirë fëmijët ahmedian, të cilëve që në vegjli u jepet mësim i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që ai që merr pjesë në ndërtimin e xhamisë ndërton një shtëpi të tij në xhenet, në parajs. Dhe gjithashtu vendet më të mira të qytetit janë xhamit e tij. Dhe po ashtu porosia e tij, pra e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, që ndërtoni xhami në fshatra, në qytete dhe në lagje. Kjo është arsyeja që ne muslimanët ahmedian përpiqemi të ndërtojmë xhami në çdo vend. Shpesh gazetarët më pyesin kudo që ndërtojmë në një xhami, pse e keni ndërtuar xhamin pikërisht aty? Edhe këtu më pyeten. Për këtë çështje, veçantia nuk i përket as qytetit Malmo e as në një vendi tjetër. Por kudo që mblidhen pak ahmedian e kanë për detyrë të ndërtojnë një xhami në mënyrë që ta përmbushin detyrën e tyre të adhurimit. Një vajzë kishte bërë itikaf do thot adhurim në 10 ditët e fundit të Ramazanit duke qëndruar në xhami. Pra, një vajzë që kishte bërë itikaf, gjatë itikafit, ajo kontaktoi zyrën përkatëse të xhamatit dhe gjithë floririn që kishte i paraqiti për ndërtimin e kësaj
xhamie. Sado flori që kishte ajo, për të tjerët ndoshta mund të ishte shumë pak, por ajo ishte e gjithë pasuria e saj, të cilën prindrit ja kishin bërë dhuratë. Duke i adhuruar këtë flori, një përgjegjësi të xhamatit, ajo gjithashtu i kërkoi me këmbëngulje që prindrit e saj të mos informoheshin për këtë. Një tjetër vajzë që është edhe vakifa e no, domethënë e dedikuar nga prindrit përpara lindjes së saj, i dha xhamatit gjithë floririn e saj dhe po ashtu kursimet që kishte bërë prej kohesh. Të gjitha këto i futi në një qese, la një shënim duke thënë, kjo është e gjitha që kam dhe nuk kam ndonjë send tjetër me vlerë që t'i paraqes Zotit për ndërtimin e xhamisë së tij. Edhe këtë shënim ja la të atit poshtë jastëkut të tij. Ka nga ato vajza të sapo martuara, të cilat ende nuk e kishin shijuar sa donin dëshirën për të pasur flori pas martesës, dhe të gjithën ja dhanë xhamatit për ndërtimin e kësaj xhamie. Ka të tjera bashkëshortët e të cilave kishin bërë premtime të mëdha për ndërtimin e xhamisë, por edhe ato nuk donin të qëndronin mbrapa dhe kështu edhe ato paraqiten gjithë stolinë dhe kursimet e tyre për ndërtimin e kësaj xhamie. Dy motra që nuk kishin asnjë mundësi për të bërë sakrificë për ndërtimin e xhamisë kanë pasur një shtëpi në Pakistan, të trashëguar nga babai. E shitën shtëpinë dhe paratë që morën që të gjitha i dhanë për ndërtimin e xhamisë. Një djalë kishte bërë premtim për të dhënë një shumë të madhe për ndërtimin e kësaj xhamie. Një pjesë të saj shume do ta jepte bashkëshortja e tij. Por gjatë kësaj periudhe, fatkeqësisht, ky çift u nda. Kur përgjegjësit e xhamatit e kontaktuan në lidhje me premtimin që kishte bërë, babai i djalit i njoftoi për ndarjen e çiftit dhe tha se shumën që i takonte vajzës ajo vetë duhet ta paguante. Por djali e kundërshtoi, duke thënë se ai e kishte bërë premtimin edhe nga vetja, edhe nga bashkëshortja, dhe ai do t'i paguante të dyja pjesët, dhe kështu veproi. Në botë ka raste ku shohim që njerëzit nuk u japin grave as atë që është e drejta e tyre. Dhe edhe brenda xhamatit, kur të tillët nuk e pranojnë vendimin e kadas, pra të gjykatës të xhamatit, ndëshkojnë me përjashtimin nga sistemi i xhamatit. Ajo që i takon gruas duhet jepet asaj. Por ka edhe raste si ky, kur i përmbushin detyrimet e njëri tjetrit edhe pas ndarjes. Realisht, këta janë të denjë për të quajtur besimtar. Një djalë i ri i qytetit Malmo, që bënte punë part-time, pra me kohë të shkurtër, premtoi të jepte xhamatit 100.000 krone për ndërtimin e xhamisë, të cilat do t'i paguante për 2 vite. Vetëm pas një jave, ai solli gjysmën e parave që kishte premtuar. E pyetën se nga i kishte gjetur të gjitha këto para, sepse dinin se gjendja e tij ekonomike nuk ishte e kënaqshme. Ai tregoi se kishte shitur makinën dhe kishte ca kursime, duke i mbledhur ato, ja kishte sjell për ndërtimin e xhamisë. Zoti kaq shumë ja bekoi sakrificën saqë shumë shpejt ai gjeti një punë me kohë të plotë dhe i dha mundësi të blinte një makinë tjetër shumë më të mirë se sa që kishte më parë. Ky shpirt i sakrificës gjendet tek ahmedianët në përgjithësi në çdo vend, jo vetëm këtu. Këtu ju kam paraqitur vetëm disa shembuj. Edhe këtu mund të jenë shumë të tjerë që kanë paraqitur shembuj të lartë, por siç ju thash, këtu ju kam sjell shumë pak shembuj. Do t'i tregoj shkurtimisht disa parametra të truallit dhe të xhamisë. Projekti i xhamisë ishte nisur që në vitin 1999, kur i ishte bërë kërkesë komunës për të marrë leje ndërtimi. I nderuar Ihsanullah kishte blerë një tokë prej 5000 metra katror dhe ja kishte dhuruar xhamatit. Ky vend është i dalluar dhe shumë afër nga këtu kalon autostrada kryesore
që e lidh Norvegjin dhe Suedin me pjesën tjetër të Evropës. Dhe po kjo autostradë lidh të gjitha qytetet e Suedisë dhe të Norvegjisë. Është një autostradë shumë e ngarkuar, pra shumë e zënë, dhe që prej aty dallohet ndërtesa e lartë dhe tejet e bukur e xhamisë, duke u dhënë kështu udhëtarëve mesazhin e njëshmërisë së Zotit. Allahu bëft që ahmedianët të përmbushin detyrën e tyre që u ngarkohet pas ndërtimit të xhamisë, dhe që kjo xhami gjithmonë të mbetet një mjet i fuqishëm i përhapjes së mesazhit dhe të njëshmërisë së Zotit, dhe bukuria e saj e vërtetë, e cila në fakt është ndikimi shpirtëror i saj, gjithmonë të përhap rrezet e saj. Trualli në të cilin gjendet ndërtesat e kompleksit është 2353 metra katror, gjithse 5 godina janë ndërtuar. Më e madhja prej tyre është pikërisht xhamia, që quhet, siç u thash, Xhamia Mahmud, e cila është ndërtuar mbi 1494 metra katror. Afërsisht po aq metra katror është salla e sportit. Përveç tyre, siç u thash, ka një shtëpi sipër dhe një shtëpi me vete, një shtëpi misioni. Xhamia ka 2 salla, njërën mbi tjetrën, përkatësisht për burra e gra. Disa njerëz pyesin se pse e ndani sallën e grave nga xhamia. Kjo xhami është një përgjigje për pyetjet e tillë, në të cilën në të njëjtën godinë kemi salla edhe për burrat edhe për gratë. Edhe të dyja janë një lloj. Në secilën prej tyre mund të falin nga 500 njerëz. Me bekimin e Zotit të Madhërisëm në këtë xhami mund të falin 1700 njerëz njëkohësisht, nëse përfshihet edhe salla e sportit. Pra xhamia ka hapësirë shumë të madhe dhe është detyra e ahmedianëve vendas që të rrisin numrin e tyre dhe ta mbushin këtë xhami. Sot xhamia duket e mbushur, por sipas nevojave të përditshme të kohëve të zakonshme, kjo xhami është shumë e madhe për xhamatin vendas. Edhe i gjithë xhamati i Suedis, nëse mblidhet në këtë xhami, prap gjysma e xhamis do të jetë bosh, edhe sipër edhe poshtë. Kështu që është përgjegjësia e ahmedianëve vendas që ta të rrisin numrin e tyre. Siç u thash, sot është përurimi, kam ardhur edhe unë, edhe bashkë me mua kanë ardhur shumë të tjerë, edhe prandaj xhamia duket e mbushur plot e për plot. Por siç u thash, për ditët e tjera të zakonshme, kjo xhami është aq e madhe sa që sot për sot nuk do të mbushet, pra i gjithë xhamati i Suedis do të jetë vetëm në gjysmën e pjesës së kësaj. Keni përgjegjësi që me modelin tuaj t'i largoni keqkuptimet që vendasit i kanë për islamin dhe t'i ftoni ata drejt njëshmërisë së Zotit. Banorët dhe qeveria e këtij vendi, duke na dhënë leje ndërtimi për xhami, kanë treguar dashamirësinë e tyre ndaj nesh. Kjo është mirësia e tyre. Tashmë ju keni për detyrë t'u ktheni mirësinë me mirësi. Prandaj afrojini sa më shumë drejt Zotit të Madhërisëm. Kjo do të jetë mirësia më e mirë për ta. Edhe detyra e ndërtimit të xhamisë përmbushet atëherë kur ta mbushni xhamin me sa më shumë adhurues të Zotit të Madhërisëm. E janë edhe vetë për të falur namaz në këtë xhami dhe sillni edhe të tjerët duke përhapur mesazhin e Islamit në këtë vend, duke njoftuar pra Islamin. Kjo është ajo
që na ka kërkuar edhe Hazret Mesiu premtuar alayhis salam. Ai thot, xhamati ynë në këtë kohë ka shumë nevojë për xhami. Xhamia është shtëpia e Allahut. Në fshatin e qytetin ku ndërtohet xhamia jon, dijeni se është vën themeli i përparimit të xhamatit atje. Dhe nëse ka ndonjë fshat a qytet ku nuk ka musliman ose ka shumë pak dhe dëshironi ta përhapni mesazhin e Islamit aty, ndërtoni një xhami atje. Atëherë Zoti vetë do të sjellë musliman drejt asaj xhamie. Por me kusht që xhamia të ndërtohet, pra Mesiu premtuar Islam tha, por me kusht që xhamia të ndërtohet me sinqeritet të plot dhe vetëm për hir të Allahut. Ajo të mos jetë e përzier me asnjë lloj interesi a keqdashje. Vetëm atëherë Zoti e bekon atë. Pra, ky është kushti të cilin gjithkush nga ne duhet ta ketë parasysh. Duhet të kemi sinqeritet dhe përkushtim të plot dhe të mos kemi asnjë lloj interesi vetjak. Edhe xhamia të ndërtohet me sakrifica vetmohuese dhe shumë të sinqerta për hir të Zotit. Mesiu premtuar Islam vijon, xhamati duhet të ketë xhamin e vet, e cila të ketë imam të xhamatit ton, që ta udhëheq xhamin dhe të predikojë njerëzit e të bëj punë të tjera. Antarët e xhamatit gjithë së bashku në atë xhami duhet të falin namaz. Xhamati dhe bashkimi kanë bekime shumë të mëdha. Këtë porosi duhet ta mbajnë mend ahmedianët e të gjitha vendeve, qoftë të Norvegjisë, qoftë të Danimarkës, qoftë të ndonjë vendi tjetër. Edhe popullimi i xhamisë sinon njëshmërinë e xhamatit. Dhe ne duhet përpiqemi që ta ruajmë këtë njëshmëri. Hazret Mesiu premtuar Islam vijon, përçarja shkakton urrëtie, kurse në këtë kohë ka shumë nevojë për bashkim. Gjërat e vogla të njëri tjetrit duhet i tolerojmë dhe t'i anashkalojmë. Shtohuni sa më shumë në dashuri dhe në bashkim. Nuk duhen bërë paragjykime për gjëra të vogla, sepse ato krijojnë përçarje. Pra, Mesiu premtuar Islam thot që duhet t'i anashkalojmë, duhet i tolerojmë gjërat të vogla të njëri tjetrit. Tani ne kemi bërë bejt në dorën e Hazret Mesiut të premtuar Islam që të veprojmë në përputhje me mësimet e Islamit. Dhe të mos bëhemi si ata të cilët e kanë harruar Islamin e vërtet dhe duke u përfshirë në bidate nga më të ndryshmet, kanë rënë në ndasi të thella ndaj njëri tjetrit dhe kanë harruar vlerat njerëzore e jo më të flitet për vlerat e Islamit. Ndërsa ne duhet të harrojmë interesat tona vetjake dhe të përpiqemi për të arritur pëlqimin e Zotit të Madhërisëm. Duhet të marrim mësim nga të tjerët që të krijojmë njëshmërinë tonë, njësinë tonë dhe duke përforcuar bashkimin ndaj njëri tjetrit. Prandaj ndiqni rrugën që ju ka treguar Zoti i Madhërisëm. Hazrat Mesiu premtuar Islam, duke ju referuar xhamive dhe namazeve, na këshillon. Ai thot, Zoti i Madhërisëm ka lënë më shumë shpërblim në namazin me xhamat sesa në namazin individual, sepse namazet me xhamat krijojnë bashkimin. Jemi të urdhëruar që të qëndrojmë drejt në namaz, këmbët tona të jenë në një vijë dhe thembrat të jenë në një vijë, në mënyrë që të gjithë namaz falësit të llogariten si një trup i vetëm, ato pra të jenë të bashkuara në atë mënyrë që të gjithë namaz falësit të llogariten si një trup i vetëm. Edhe porosia për të qëndruar bashk me njëri tjetrin në namaz erdhi në mënyrë që ai që ka më shumë dritë t'ia transmetoj tjetrit që është më i dobët dhe ta forcoj atë.
të mos mbetet asnjë dallim që mund të krijojë vetpëlqim ose ego të ndokush. Kjo ishte edhe dëshira e Mesihut premtuar selam, që vetpëlqimi dhe egoja të mos ekzistojnë brenda antarëve të xhamatit dhe të gjithë të bëhen si një shpirt i vetëm. Ai vijon, mbani mend, njeriu ka një forcë që ai mund të tërheqë dritën shpirtërore nga tjetri. Për ta krijuar pikërisht këtë njësi, jemi të urdhëruar të falim namazet e përditshme në xhaminë e Lagjës, të falim një namaz në javë në xhaminë e qytetit dhe të falim namazin e vitit, pra të Bajramit në fushën ku falet namazi i Bajramit, dhe të gjithë besimtarët e tokës të bashkohen një herë në vit në shtëpinë e shenjtë të Allahut. Të gjitha këto porosi çfarë synojnë? Synojnë njësinë dhe bashkimin, që nga namazi e deri tek haxhi synojnë që të gjithë muslimanët të bëhen një popull i vetëm. Për fatkeqësisht, përçarja më e madhe sot është tek muslimanët. Pra, është detyra e muslimanëve ahmedian që të vendosin standardin e islamit të vërtet dhe të përhapin mësimet e vërteta të islamit përmes modelit të tyre. Në një vend tjetër, Hazrat Mesihu premtuar selam thot: bukuria e vërtetë e xhamis nuk është e lidhur me ndërtesën, por me namazxhinjt që falen me sinqeritet dhe përkushtim të plot në të. Ka plot xhami në përbot që sot janë të braktisura. Xhamia e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ishte shumë e vogël. Qatia e saj ishte prej gjethe hurme, kur binte shi ajo pikonte, por bukuria e saj ishte për shkak të namazxhinjve. Edhe ata që donin botën kishin ndërtuar një xhami në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, e cila u rrëzua me urdhrinë e Allahut. Ajo xhami u quhet Xhamia Zirar, e cila u rrafshua me tokën. Porosia për ndërtimin e xhamive është që ato të ndërtohen mbi bazën e takvas dhe devotshmërisë. Kështu që sakrifica që kanë dhënë burrat, gratë dhe fëmijët për ta ndërtuar këtë xhami janë të pashembullta, sidomos fëmijët e pafajshëm që edhe sakrificat i kanë shumë të pastra nga çdo lloj dukjeje. Kjo tregon që lutjet dhe mësimet e Hazrat Mesihut premtuar selam në kanë dhënë frymëzimin për t'i dhënë përparësi besimit mbi botën. Dëshira jonë për të ndërtuar xhami nuk lidhet as pak me çështjet e kësaj bote, por vetëm për të adhuruar Zotin e Madhërisëm, për të kërkuar pëlqimin e Tij duke ndjekur rrugën e takvas, pa rrugën e devotshmërisë. Prandaj tani që kemi bërë një punë duke kërkuar pëlqimin e Zotit, duhet të shqetësohemi që pas kësaj të mos harrojmë qëllimin bazë të jetës sonë. Edhe kështu do të veprojmë në çdo herë kur arrijmë një synim. Le të mos kuptojmë se nga që kemi ndërtuar një xhami të bukur e këtu mbaron detyra jonë. Realisht, pas ndërtimit të kësaj xhamie fillon detyra jonë kryesore. Këtë gjë, të gjithë ata që banojnë këtu duhet ta kenë parasysh. Zoti i Madhërisëm në Kur'anin famlar tha: Unë i kam krijuar gjindet dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë mua. Andaj, gjithmonë duhet të kemi parasysh që kemi nevojë ta përmbushim detyrën e adhurimit. Detyrë e cila mund të përmbushet më së miri duke mbushur xhamit, siç u kam treguar më parë duke u referuar një hadithi. Shikoni pak se sa shumë Zoti i Madhërisëm dëshiron të na dhurojë dashurinë e Tij, të na bekojë përmes mëshirës së Tij. Nëpërmjet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, Zoti i Madhërisëm na ka treguar që ai që fal namazin me xhamat duke ardhur në xhami fiton 27 fish më shumë shpërblim se sa ai që e fal në shtëpi. Në një hadith tjetër që rëfet nga Hazret Abu Huraira radhiyallahu anhu, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha se ai që falet në xhami fiton 25 herë më shumë shpërblim se sa ai që falet në shtëpinë apo në dyqanin e tij
dhe në një transmetim tjetër, siç ju thash më parë, është 27 herë më shumë shpërblimi. Kështu është sepse ai merr abdes në mënyrën më të mirë dhe niset drejt xhamis në gjendje që vetëm namazi ta nxjerr atë nga shtëpia për të shkuar drejt xhamis. Për këtë arsye, çdo hap i tij i siguron një pozitë më të lartë shpirtërore dhe njëherësh i heq një gjunah të tij. Dhe derisa qëndron duke u falur në xhami, engjëjt i kërkojnë Zotit mëshirë për të dhe luten: O Allah, mëshiroje këtë rob. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha se robi llogaritet të jetë në gjendje namazi edhe kur ai është duke pritur që namazi të fillojë. Pra, edhe pritja që nga shpërblyese kur jemi në xhami. Në një hadith tjetër, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: ai që shkon në xhami çdo mëngjes e çdo mbrëmje, Zoti i Madhërisëm do t'i bëjë mikpritje në xhenet. Pra, ata që vinë në xhami janë mysafir të Allahut të Madhërisëm. Le të falenderojmë Zotin e Madhërisëm për këtë xhami. Edhe duke dashur njëri tjetrin më shumë se sa përpara. Të gjithë ju që banoni këtu dhe të gjithë ahmedianët kudo që banojnë, keni për ta përmbushur edhe këtë detyrë falënderimi. Pra, ta falenderojmë Zotin duke dashur njëri tjetrin. Kur të shkoni në xhami, përmbushni edhe detyrën e xhamisë. Pas ndërtimit kësaj xhamie, detyra juaj është që t'u tregoni botës mësimet e Islamit më shumë se përpara. Ashtu siç na ka treguar edhe Hazrat Mesihu premtull Islam, që mjeti për të bërë njerëzit musliman është edhe ndërtimi i xhamisë. Kjo do të realizohet atëherë kur ne do të veprojmë në bazë të mësimeve të Islamit dhe kur do të përhapim mesazhin e tij tek banorët e këtij vendi. Njerëzit e këtij vendi, duke parë xhamin, patjetër që do të tërhiqen pas kësaj. Siç u thash, që ndërtesa dhe kupola e saj e shëndritshme duket që nga larg, edhe nga autostrada. Edhe këto do të tërheqin vëmendjen e njerëzve. Por kjo tërheqje do të jetë për bukurinë e saj lëndore, pra fizike. Kurse bukuria e saj e vërtet do të gjendet tek adhuruesit që do të jenë në të. Sakrificat që keni bërë nga një vrull i fuqishëm me rastin e ndërtimit të xhamis, padyshim janë për të përgëzuar. Disa prej jush, sidomos të rinjtë dhe fëmijët, i kanë bërë këto sakrifica për shkak të përpjekjeve disa vjeçare, por realisht koha për të bërë sakrifica të vazhdueshme fillon tani. Bukurinë e jashtme të kësaj xhamie ktheheni në bukurinë shpirtërore, dhe kjo ju kërkon përpjekje të vjueshme. Kjo është një punë madhore. Andaj çdo ahmedian le të zotohet për të mbajtur gjallë bukurinë shpirtërore të kësaj xhamie. Në ajetet që kam recituar në fillim, ajeti i parë është marrë nga surja Teuba. Allahu Madhrishëm thot: xhamit e Allahut i ndërton vetëm ai që beson në Allah dhe në ditën e ahiretit, që fal namazin dhe jep zekatin, që nuk i friksohet askujt tjetër përveç Allahut. Mundet që njerëzit e tillë të gëzojnë udhëzimin. Pra, qëllimi i ndërtimit të xhamisë është të besojmë në Allahun. Dhe besimi në Allah u përsoset atëherë kur njeriu do të ruajë veten nga çdo lloj shirku. Të besojë që
Zoti i Madhërisëm jep gjithçka. Pastaj një tjetër kusht është besimi në ditën e ahiretit. Kjo ka shumë hollësi, por njeriu nëse do të mendojë vetëm një aspekt të saj që ahireti është më i mirë se sa kjo botë. Vetëm këtë nëse e kupton, atëherë ai nuk do të luftojë, nuk do të grindet për gjëra të vogla të kësaj bote. Dhe jep përparësi bekimeve të ahiretit. Allahu i Madhërisëm në një vend tjetër thot: "Wala darul akhirati khairul lil ladhina ittaqaw." Do me thënë, shtëpia e ahiretit është më e mirë për ata që kanë takva, që janë njerëzit me takva, që kanë druajtje ndaj Zotit. Tani një shtëpi, pra një xhami ndërton besimtarët, edhe popullimi i kësaj xhamie është e lidhur ngushtësisht me takvan, me pasjen e takvas. Kështu që edhe detyra e ndërtimit të xhamis, siç u thash, është e lidhur me takvan. Edhe për takvan Mesihu Premtues Islam thot që të jesh me takva do të thot që pasi të heqësh dorë nga mëkate të mëdha siç është kurvëria, vjedhja, në përkëmbja e të drejtave të tjetrit, dukja, kooperacia e tjera, të heqësh dorë edhe nga veset e këqija edhe të përparosh në virtyte madhore. Pra, virtytet madhore jo vetëm që ti kesh, por të përparosh në to, thot Mesihu Premtues Islam. Dhe gjithashtu thot që takvaja është gjithashtu të sillesh butësisht me të tjerët, të sillesh me dëmshuri me njerëzit. Këto janë virtyte. Kjo është takva. Që të kesh dashuri ndaj të tjerëve, të kesh dëmshuri ndaj të tjerëve. Pa marrë parasysh se kush është tjetri, është musliman apo jo musliman. Të kesh besnikëri të sinqert ndaj Zotit të Madhërisëm dhe të kërkosh shërbime të cilat kënaqin syrin e Allahut, shikimin e Allahut. Këto gjëra e bojnë njeri me takva. Edhe ata që i kanë të gjitha këto virtyte së bashku, ata janë njerëzit me takva. Ndërsa një që ka njërin prej këtyre virtyteve ose ka vetëm një pjesë të këtyre virtyteve, ai nuk quhet njeri me takva. Kur këto virtyte bashkohen tek një njeri, atëherë ai njeri quhet njeri me takva. Pra Mesihu Premtues Islam thotë që një njeri që fal namazin edhe nuk ka virtyte, ai nuk është njeri me takva. Nëse të bësh sakrifica financiare përkohësisht edhe pastaj të heqësh dorë nga virtytet e tjera, nga detyrimet e tjera, nuk do të quhesh njeri me takva. Pra, si që thash, që poshtohen përgjegjësitë tona, poshtohen edhe pas ndërtimit të kësaj xhamie. Edhe kemi për të sjellë në veten tonë një revolucion shumë të madh për t'i përmbushur këto përgjegjësi. Një tjetër porosi në këto ajete është ngritja e namazit, pra falja e namazit. Namazi duhet të falim 5 vakte. Dhe bukuria e kësaj xhamie, siç u thash, është e lidhur me namazxhinjt që do të jenë në këtë xhami dhe me numrin e tyre. Kështu që është detyra juaj që të rrisni, që të shtoni numrin e namazxhinjve të sinqert. Një tjetër kusht i ndërtimit të xhamisë që është përmendur në ato ajete është zakati. Që namazxhinjt e sinqert, përveç se falin namazin,
përpiqen të pastrojnë parat e tyre në kuptimin që duke dhënë zekat për të varfërit, për nevojtarët, kështu pastrohet pasuria në konceptin e islamit. Sakrificat financiare, siç e kanë kuptuar ahmedianët, sot në këtë botë nuk ka kuptuar në njëri tjetër. Dhe në këto ajete, siç ju thash, që Zoti i Madhrishëm u ka tërhequr vëmendjen besimtarve që të paguajnë edhe zekatin. Disa njerëz akuzojnë xhamatin duke thënë se xhamati nuk i kushton vëmendje dhënies së zekatit siç duhet, edhe u jep rëndësi më shumë çandave të tjera, kontributeve të tjera. Kjo është e pavërtetë. Xhamati i tërheq vëmendjen atij që i takon ta paguajë zekatin. Madje unë vetë kam mbajtur hutbe edhe në disa vende kam shpjeguar hollësisht se çfarë është zakati dhe kujt i detyrohet. Kush detyrohet të paguajë zakatin. Edhe si mundet që ne të mos i japim rëndësi zakatit, kurse pikërisht në ajetet e istikhlafit, pra në ajetet ku përmendet vendosja e kalifatit tek besimtarët, njëri prej kushteve që janë përmendur atje është pikërisht vendosja e namazit dhe pagesa e zakatit. Dhe ne nëse u themi, pra u tërheqim vëmendje për kontributet e tjera, e bëjmë këtë gjë vetëm sepse ato janë për të gjithë, ndërsa zakati nuk është për të gjithë. Zakati ka kushte, zakati e obligohet për njerëz të caktuar. Punët e xhamatit që po bëhen anë mban botës, për këto punë është e nevojshme që të tërheqim vëmendje antarëve të xhamatit për edhe kontributet e tjera që janë për të gjithë. Pastaj është edhe vasiati, pra testamenti. Edhe ky sistem është i vendosur nga vetë Mesiu premtuar selam. Sidoqoftë, unë nuk po hy në detaje për sistemin e sakrificave financiare të xhamatit, por ajo që dëshiroj t'ju them është që bashkë me ndërtimin e xhamis kemi një detyrë që t'i kushtojmë rëndësi edhe zakatit. Edhe këtë gjë ne mund të bëjmë më së miri kur do të mendojmë edhe për ahiretin. Këtë gjë e bëjmë atëherë kur do të plotësojmë detyrimet e njëri tjetrit. Këtë gjë mund të bëjmë atëherë kur do ta përmbushim detyrën e kësaj xhamie. Feja, besimi do të përforcohet në këtë kohë përmes Mesiut të premtuar selam, sepse kështu ishte destinuar, sepse ai është shërbëtori i vërtet i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe Zoti atë e ka dërguar pikërisht për këtë qëllim, që të vendosen standardet e reja të mësimeve të Islamit. Edhe në këtë kuptim ai është edhe vula e kalifëve. Mesiu premtuar selam ka ardhur që t'i tregojë botës se cila është bukuria e Islamit. Qëllimi i ardhjes së tij është që bota ta shikojë bukurinë e Islamit. Ajeti tjetër që kam recituar është marrë nga surja Hajj. Dhe në këtë ajet Allahu i Madhrishëm ka përmendur njerëzit të cilët kur Zoti i Madhrishëm do t'i jap forcë, vendosmëri në këtë tokë, ata do të falin namazin, do të paguajnë zakatin, do të përhapin mirësi, edhe do të ndalojnë njerëzit nga keqja. Në këtë kohë, siç ju thash, vendosmëria dhe sundimi, forca do t'i jepeshin Islamit përmes Hazrat Mesiut të premtuar sallallahu alaihi wasallam. Përmes sistemit të kalifatit që është nisur nga ai. Dhe sot është pikërisht Xhamati Musliman Ahmedia është ai në të gjithë botën që ka sistemin e kalifatit. Atë sistemi i cili
përhap mësimet e vërteta të Islamit, dhe që po përhap mesazhin e Islamit të vërtet, që përpiqet për të duke ndërtuar xhami për të përmbushur detyrën e adhurimit, dhe që nuk përpiqet për të përhapur sherr apo fitne. Se këto gjëra pra do ta forcojnë Islamin. Këto gjëra do të japin vlerë, do të japin forcë Islamit. Prandaj është detyrë e madhe e çdo ahmediani që ai të kuptojë qëllimin e ardhjes së tij, edhe të përmbush detyrimet, betimet që ka bërë, dhe t'i nënshtrojë mendimet e tij Zotit të Madhrishëm. Duke e marrë parasysh kuptimin e këtij ajeti, ne gjithnjë duhet të përpiqemi si rob të Allahut, gjithnjë duhet të përpiqemi të kërkojmë ndihmë Allahut. Kur Allahut i kërkojmë ndihmë, atëherë nëse jemi besimtar të vërtetë, që do ta gëzojmë ndihmën e tij. Ja, besimtarët e vërtetë sipas këtyre ajeteve janë ata të cilët harxojnë dhe ekzekutojnë forcat e tyre për hir të dobisë së krijesave të Zotit, të cilët kalojnë jetën e tyre me takva, dhe edhe të tjerët i këshillojnë të kalojnë jetën në këtë mënyrë, edhe ndalojnë nga të këqijat. Allahu bëft që ne t'i kuptojmë këto vlera, ne të përmbushim edhe detyrimet që kemi ndaj Allahut, ne të shtohemi në dashuri ndaj njëri tjetrit, ne të përmbushim detyrën e xhamis, ne të përmbushim detyrën e tabligut, ne të mos kemi thjesht një vrull të përkohshëm të sakrificave financiare, por të krijojmë një vrull të përhershëm të përparimit shpirtëror në jetën tonë, në mënyrë që ne ta përmbushim edhe bejtin që kemi bërë në dorën e imamit të kësaj kohe, në dorën e shërbëtorit të vërtet të Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Allahu bëft që çdo kush nga ne të realizojë këto pika. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر